Serbët e Kosovës zhvilluan një protest në Rudar, ku janë vendosur barikada prej disa ditve. Duke shpalosur një flamur të Serbis 250 metra të gjatë pjesëmarrësit lëshuan thirrje provokative si Kosova është zemra e Serbis, por edhe fyere ofendime ndaj Kryeministrit të Republikës së Kosovës Albin Kurti. Gjithashtu pati edhe thirrje kundër ambasadorit Gjerman në Kosovë. Protestuesit tanë se barikadat në verit Kosovës do të hiqen kur të lirohen tre serbët arrestuar, përfshirë ish policin Dejan Pantic dhe kur forcat speciale të policisë së Kosovës të tërhiqen nga veriu. Nuk munguan as kritikat për komunitetin ndërkombëtar duke pretenduar se nuk e lexuan situatën siç duhet, ndërsa kryetari i listës serbe Goran Rakic tha se po kërkojmë paqe dhe pretendoi pa baza se kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka lista sekrete për eliminimin e serbëve. Një mesazh për serbët e Kosovës lëshoi edhe presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili tha se do t'i mbështes gjithmonë dhe se nuk do t'u fshihet të mëdhenjve dhe të fuqishmëve në botë. Veliki narodni i demokratski protest serbëve se Kosovës.